mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar. Kudo që të jeni e ngado që të jeni. Ja ku jemi këtu në spektaklin tuaj në sheshin e fjalës së mirë e këngës së bukur në Radio Televizionin 21. Jemi bashkë në një skenografi që është tërë glamur, që është dorë vendore, e që është mrekulli që është dorë vendore. Si që dëgjuat këtë këngë, vjen një letër nga Kosova, që kam regjistruar dikon e 30 vjet më parë, por kjo ishte një remake i punuar nga DJ Cimi. E kur jemi të dora vendore, tërë këtë glamur, këtë mrekulli, e kanë realizuar njerëzit tanë vendore, kompani tona vendore, si Metal Bau, Gazi Led, Malsia Group. Ha, Mirje, po duke është bukur, regullu bukur. Se kesh, kesh të pyta, po të pëlqej. Par pytje, par lidhje, një ma gjithë për të pyta. Edhe... edhe qysh do që të mendoj mu, une, ti thu që të më pëlqen. Po normal, është... po s'ki qare, se zgjidhje tjetër nuk i, po nejse. E, kjo me qare. Me gjitha të, ne, falenderojmë edhe sponsore tana, po? Falenderojmë sponsore tanë në vazhdimësi salon. Melodia PX. Melodia PX, që vishë mu. E, po kada e vishë, shte, se po duke shbukur. Edhe dua një duar trokite i për ju. Dhe jo, rastësisht, unë vesha fustanin e Gjovanit. Personte, me unë kombinu bashkë, kështu që... Kur na pytën këto vajzushet që unë i quj princeshat e Odeonit, tani më, tha bukur i një kombinu, tha shë jëllasi na po, veç ju e pas ki po. Jo po, une po. E, le të falenderojmë nga zemra atë që për kujdeset ajo kompani që tani është bërë me nam, në gjithë botën shqiptare, edhe me gjërë, edhe deri në Kanada, shtëpia e grimit e ondulimit, selvete, kodra trimave Prishtinë. Gjithmonë do të falenderojmë nga zemra, sepse sonte në dominancë kemi një qerdhe dituris, dhe kur flasim për qerdhe të dituris, flasim për sponsorin ton general, që vjen e që është një kolegj nga më të mëdhejt në gjithë Evropën juglindore, UBT! E miri, neve gjithmonë kemi shumë publik, ky publik që na shoqëron këtu 10 vjetë. Edhe kjo është e bukur. Unë gjithmonë në karierën time, spektaklet e mija i kam organizu me publik, por Odeoni, si duket, e ka publikun besnik të përhershëm. Edhe këta vinë nga një qerë dhe editurisë në dominancë edhe nga një qytet, që është qytet emblem e Kosovës. E bukura është që ata zdërzohen asnjëherë. Edhe kur tër bota jam synë qyteteve më të mëdha, ata krenohen me qytetin e tyre, me gjimnazin e tyre, që quhet e që mban emrin e njërit prej herojve më të mëdhej shqiptar, Gjelal Hajda Tonin Gara Aveti! E është gjimnazë, dhe kur kemi mësuar në shkollën fillore dhe të mesme, na e në bërë gjimnazët interesante, sepse aty janë gritë, shkolluem nga matë mëdhejtë, si na i më frashëri e kështu, në Zosimea, e thoshim, a thu si kanë qenë. Tani kemi gjimnazët tonë, gjimnazën, e përgjithëm, po themi Gjelal Hajda, Rahove, Toni! Jemi bashkë të gjithë këtu, jemi me Teutën, me Loren, me Tukulukat, me Mihrien, me princeshat e Odeonit, që tani më absolutisht dukeni si princesha vajzë, adini sa të bukura jeni. Edhe jemi shumë privilegjuar se e kemi bendin, A-band, e kemi Lulin, e kemi Astritin, ani duar trokitje për këta dy që heqin ma shumë të me ne. Edhe kemi një zë të mrekullueshëm si kobra, amo që quhet Bajram Dobra. Kona? A t'i ftojmë? Po i ftojmë Tukulukat në duat rëgjitit e juaja, i ftojmë në njërë. A e lëvë, Aga Sali? A e lëvë? Po. Po që shëmë lëvë me Agen. Ha? E më në ima pashi, u rritë budaloki. U rritë budaloku? E kam zonë frongin.
Po ndoket një me një me frangin. Her po hy, her po qohet. E pse u rrit budallaku? Pse u rrit Naim? Po Naim, apo kem qef me jetu gjatë na? Po. E, për me jetu gjatë, duhet me hangër mirë. Duhet me hangër shëndetshëm. Këtë sene duhet me hangër bio, kalori. Mëre për na këtyne herë. Këtyne herë, kur s'kem ditë mos mu? Kur të mjeku se na konë? Te mjeku i nashkuvish për naj për hajrë. Ku një ordinon të treja, kur o bose neta. Edhe i nako ma qneqëm, vlëshëm pi gjokit se, kina hongër bukë kalamajt. Kina pi tomet dhijs. Lesh ja kina pi tomlit, për dhe kina hongër e dhijnë për mas. Kina pi kumsht, kina pi rashëj, kina pi hirë, e tash, s'po di njeri, qa me hongër, qa me pi, qa me... Ha, shtika, njonta më shkej pak e. A njonta, ha, fashin. E ku më shpas muën a im? Tash, pas muët njeri valoj, ma shumë kolion po bohet të mjeku, se verës në merdorë ku po vinë gurbe qartë në Kosovë. Mirë, mirë. E... E qka po sheti këtu? Guma dhimnit! Qipënajmë sa po shet? Po shet borna, populluare, po shet smjoll. Këtë këtu është ka pisheni. Pisheni në është publikin deruar. Këtë janë bio, janë natyrale, janë organike, janë cilindrike, cilindrike, filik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 
Pse po thu janë të shëndetshme këtu? Po qysh na im? Qysh s'pedin se janë të shëndetshme? Kemë borna këtu janë. Mas pori kena borna. Populore. Po? Kena borna zbavice. Kena borna folklorike. Po? Ka shma në qyshme se kena dhe borna hip-hop. Që hip-hop? Krejti pas ki bo, a? Pse themi borna hip-hop? Sepse borna hip-hop shtin me full panilje. Po, a? Edhe shtin me ngo shpejt, se as autobus i pesve në katër s'munët me nëzorë dhe gjarëve. Në qitat i popis. Po, e kipe. Që t'ja? Mashmi, naim. Besa me ditë, qështë i kini punu këtu borna? Këtu, gjithka, naim, shka përshe, janë naturale, janë bio. Bio, bio. Dikush në tha edhe se din, shkan fjalla bio. Po qan shkalla bio për ty? Fjalla bio rrën nga një bi e juna. E vet mja bi është që iPhone-in e mush me adapter të Samsungit. Shri! Edhe këgja një farë qaknorishi është aja bia junja. Mirë, a ki leja, po të lejohet me ishi të para? Po, mërë më tje kam lejën e kjerë të ne. Me lejët kjerë të ja? Po, dhe najmë, e me shka mi bojtë të vredet? A, pëse ti po, me lejët i banë me lejët? Po, tap, ke plek, tap, pazhorë. A me qatë lejë edhe ishe, ta? Po, pazhorë, najmë. Urna. Këto mjolta kanë pas efekt shumë të rëndësishëm. Po, a? Në barë Kosovën, që kja mjolta? Qfar efekti kanë pas? Hajtë, mi të regohë. Shmoj me thonë efekt toksik, apo më mirë të themi efekt helmosh. Shefe! Ja! Efekti jo ko pozitiv edhe efekti i garantuar në gjdo mos dhe gjdo veti asherore. Lirish më të themi, që që një këtë mjolta? Ash mjolta bio, e marun nga dora jeme edhe dora plakështë. Edhe qasoj bies, apo? Po. A përsheni shumë ka pas efekt në kjerë në këtë Kosovën? Rrash i kja mjolt, edhe u kalu pragi. Shri, pragu! Për! Ki kja mjolt u ko përme... A ti kje qaj që qitis to? Qaj, baba dhe! Kërë gjalli mirë, fokusaj e kamera. Ki kja mjolt u ko përme kalu pragin. 5 dit ke posh me përdur këtë mjolt. Qështë e ke përdur dhe veqërin dhe rëndësia mjolt e që ke përdur? Për, nëni. E ke hongër një lukë mjolt në mëngjesh. Kështë në bromje e ke li pragin me mjolt. Mu të kam durta dhe me bot e menoshja të nusit. Të një shmik, ke posh mja quj tjegull mjolt të qëzhesh. A të qashtë vogla? Po, ke qëzhesh, mas 5 ditve u kalzu efekti. Naim, u kalu progi, se vallohi, me 5 dit, mi hongër 2 lukë mjolt në mëngjes, dhe se progin e këshum kalu. Po? Po dhe kryqitetin e qekiz progin e këshum mujt edhe këshum kalu. Përveç progin? Ajajajaj! Mështë korit nga me këtë par mjoltën.
Jam i altë, si shpesheni edhe vetin, pika të kurta e që kja, dua ta elaboraj pa. A, elaboraj e. Jam i altë përmbon gjithë ka bio, kja përmbon edhe një mbushjet pesve me. Si, pa. Si. Veqëria soj, kja, ta rrit imunitetin, po? Edhe ta shpejtan liberalizimin e vizave. Qyve. Nështë për juve është rëndë, për mu e vërtit. Qysh e shpejton liberalizimin e vizave? Po, qysh, bas. Zë mëngjes kemi hongër dy lugë. Ku? Një lugë e hanë, shkën mëngjes herët në 4:35 sabahit. Ku? Shkën të ambasada Gjermanisë. E hanë para ambasadës një lugë të këllak dhe të thëndrojt. Edhe tjetërën e hanë në shpinë mbromje para pasoshes. Ashtë e vërtet se... Para pasaportes? Para pasaportes. Brenda dy jave ka me orë liberalizimi vizav. Veç ti duhet me shku me prit në aeroport se s'ka pare... A ona? Ti! Me Bajramin shkoj, s'ka problem. Qëllim Bajram? E! Me Bajram dobrën? E dobrën. Që kja mjallë, po? Ha? Ashtë e vogël. A mo? A mo efektin e ka shumë të madhë. Veqëria, përberja dhe esenqa që i mjallëte. E, për qëka përdojnë i këte? E përdojnë ma shumë për mi hek vetë, latë. Jajmë, lirisht më në temi se kja mjallëtë, po? Kja mjallëtë i ndalën dhe statusa pa lidhje në Facebook. Qëtë. Tema? Apro! Qikja? Qikja këllë? Qikja është? Shëmë milion të mirë. Këto e këna marru në tërë në dritë qirit. Pse në tërë? Shkem posë rrëmë. Ah! Jo, milion të ashtë për mi i këllunës. Qësh me i këllunës? Najmë shkën vetërniket për tjetë. Po? E shë këllun dhe atjen alë. Shki ku e konë nonën për me i këllunë këllunë. Ma do me dollë zënë tjetër. Edhe? Shka me bon, në kërë e ki milion të. E merë lugën, më shpaqë lugën kërë e merë një cëdjet medesh. Po? Te mush mjall, fëke, e rast, krak! Edhe qysh e kalion të nëjë? E kalion të shumë thjesht. Po. E lekirin kolion, e vetë tja gro kom. Mështë tjesë bëjë që asësoj që kemë këshyrë me një shikë këtjetë. A mirë, e për që është kjo? Kjo mjall të është për femna. Për femna? Për femna dhe për gro. Këtë mjall, lirish më në thejë se u falementu, s'pe blinë ma kërkush këtë mjall. Pse s'pe blinë? Kja mjall tash për me dosh dhe vjerën. Haa! E shko as qik, as nuse, as gru ma se pe blinë. Pas vjerën, as pe do vjerën. Pe do vjerën. E. Mirë, Aga Sali, tash kalzom edhe një herë. Për qka është që kjo? Që kja mjall? Po. Që kja mjall të najem për me shku në marketing. Qysh? Me shku në marketing. Ahe, po shkojnë a marketing? Marketing! Jemi rikyer pas marketingut të lajmëruar nga Axha Sali, që na erdhi me gjithë ato zbulime të ti, me mjaltën e gjithë shërushme, e gjithë shëndetshme. Ecim tutje me spektaklin tonë, do të vini personazh shumë i veçantë. Keni dëgjuar këngë pa fund, hite pa fund dhe keni thënë kush i ka bërë, apo se keni ditur edhe fare. Sepse ajo është i dukshëm dhe i pa dukshëm. Realitet është një krijues i madh, djalë i ri, zonja e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, zotri Arsim Bunjaku! Arsim, mirë se erdhe. Mirë gjetë. Telefonin për para, po? Po, po. Ma mirë. Po, po, gjetë, ma mirë. Ma mirë dhe mu lajmëru kur thrasim. Po, dhe po, shumë bukur. Si Arsim? Si, mirë, faleminderit. Si ke kalu? Shumë mirë. A ke mujtë? Po, po, ka pak. Djalë i ri, kam lajmëru si djalë i ri, se djalë i ri. Po, djalë i ri. Ti je gjeneratë shumë e re, se ne? Këtë me ndojnë që më i vjetër. A? Për shkak këtë kongve, me ndojnë që më shumë i vjetër. Për shkak të krimtaris... Po, pri notë të tretës, notë të dytë, me thonë me ndojnë që i kam një 55 vjetë. E si kam. Po, të me ka dhu që kjena 3 vjetë, ne? Për të që dhe, 3 vjetë e disa mujë. A, 3 vjetë e disa mujë. So mujë, së vazhë. Ka një vjetë e disa mujë. E, janë shumë interesant. Linda rritë në Prishtinë. Po. Po, në një region ku kanë frekuentu shumë artist. E vërtet është. 500 metra katror, jem të me thonë, jem unë, është Reza Bytyqi, Gjevahiret, është Sabri Fizullo, Sinani, Vasaliu,
është i Lerveroni, Gili, bashk. Aty, edhe Dona Lalloshi, po, edhe te aty. Naima Bazi, Mihri e Braha, kemi akoma edhe më tutje, po gjithë këta artistë në 500 metra katër. Një kilometër, me thonë, perimetër, kështu në përgjësia. Ashtu diçka, shumë interesant, po. A thu tashi kena fillu me infektu një një tjetërin, që nga rinja hershme? Ujin e kena posë shumë të mirë. Ujin e mirë. Pse, a ujë mirë i ka bo bunjakët, ju bunjakët, edhe si bunjakët i një shumë kryu. Po flasë edhe për ato 500 metra katëror, po flasë. Këta jënë mbi emra të ndryshme. Po, po vishë, ujën e kemë njëjtë. Ujën e njëjtë. Po. Po, ujë i njëjtë, apo edhe jo i njëjtë, edhe bunjakët i bëri kështu, se shumë bunjakët i një. Po, po jena. Kemi qenë ma shumë tash. Njerëzit i dëgjojnë, i shohin këngë tekstet tua, edhe fort nuk e kanë të qartë se s'ke dalë shumë. Po nuk e dalë, nuk e preferoj. Gjatë krejt karierës tënde, dy këngë i kia. Po, për vete që i kam këndu dhe me thonë me tekst dhe muzikë timen, që i kam bo, janë dy këngë që i kam bo me spot, me klip. Kam edhe tjera, kam një album që pa ta inqizuar tek Anderna Dobrava, me njerë pas luftës. Po? Po, e kemi harru edhe Andinin, Adelinën. Po, po, po. Edhe Adelina dhe Andinin, edhe Shatran Dobraven. Në realitet, neve ata nuk i kemi harru, se nuk i harrujmë asni herë, po... Aty janë 500 metra. Na kanë dollë për të rrugë, dhe që... Po. Për ty jam e vdekur, e kam provuar, nuk harrohet, pse të dua ty, s'mund të thë, mund të dua, pse ike. Po ka të krejtë kongë të Genta Ismailit i paske shkrua dhe realizu. 70% po. A 70% po, e? Po, disoj kam bërë vetëm tekstin, disoj kam bërë dhe tekst dhe muzikë. Në realitet, shumë iri ja ke fillu. Pa të kujtojt me këndja ke fillu mas pari? Spalja kam fillu me një grupë që u qujtë Mesnata, kemi qenë unë Besimi Vlavim Qenjev. Bica? Bica. Ka qenë Gazmen Mehmeti, Ajvazi Shiri, Flakran Gërvala, edhe Ragip Gërbeshi, gitarist. Edhe bëni muzikë shtu në për lokale. Ragipi që, nduk e të është këthy, ka shku në Amerikë një kohë, apo? Po, një kohë, se dhja u këthy, ka qenë Amerikë. A, se e ka dhe të vlajnë atje regjisor, Agimin. Po, bravo, shumë një bëjnje, po, Agim Gjokë bëjnje. Një femë, a pasaj, kur shkosh në Amerikë, të të takosht me zdo kur. A ka qenë gitaristë, në tani ka qenë edhe Gargi, si bateristë, i cilë është në Anglitë. Ju rokerat e mahalës tonë, na krejt popullor, ju rokerat, mirë, pa tjetër. Po mirë në e. Mirë, a të rashëgove këtë qështje në muzikës, punën e muzikës, apo? Po, familjarisht, të unë kam qenë fakultet miksis, po familjarisht e kemë muzikën, do me thonë, me gjenë, në gjak. Babgjyshim ka këndu në për Oda, kuptohet s'ka pasat e televizion e radio. Që është qujtë? Shefki, Shefki Bunjaku. Shefki Bunjaku, rapsat me? Rapsat, po. Baba i bjen, du më thonë, luan kaval, për para tërsh. Baba ju e? Po. Luan me kaval? Besimi muzik. Pastaj, besimi rocker, arsimi rocker. E dëgjova, si në përmjegu, kam qenë fakultet miksis. Po. Hera parë që po dëgjoj. Po ishëm fakultet miksis. Une, njohë, paka shumë karierë në tërë. Po, kretuar kam qenë një ku, kretuar i generatës fakultet miksis. Në fakultet miksis? Po, e kam dërprej. Pse? Nuk jam për miksis, du të me pasë që të zdi, më ndryshe. A konstatove që nuk je për miksis, a? Njerëzit që janë pak ma emotiv, po mendoj, nuk janë për miksis. Po dhe unë se vazhdova, po... Po dhe ti je shumë emotiv. Po jam për miksis, unë se vazhdova, mendoj nuk vazhdova me punu, po jam për miksis. Po vishk, a i ke bua të prejre tërthore miksis ligjore se ke bua të? Po, absolutisht që si kam pa. Kërë kam vonë provimin me pa tjetër në pjesën praktike. Êshtë të fështirë. Do më thonë shpirë emocionet nuk klinin, a? Po, po. Shpesh herë kërë shkoj në klinik, i thamë vetës, po si kur të kisha punur, kisha punuar si mjek, do të kisha vujtë shumë, se është e vërtit. Po, dal nga dal kultivohet edhe mos vujtja, se me bo doktorat, kirurgët me vujt, për qdo pacient, mas dite vrasin vetë. Në kam një shok kirurg, thot nëse nuk e shën një plak, më dridhë trupi. Është si smundje, si droge ko, do të me po një plakë. Një plakë, gjithë të si, kirurgë është, a? Dëmë tim profesional, po. A mirë, zdojnë a mi akaldzuem, nëse pastaj i frikuhen ata që shkojnë taj, thujnë dush me plakë të këmë shku. Po nuk u plakose? Po vaj, se ko problemis. Dhe pastaj, muziken e ushtrove si fëmi? Po si fëmi, piklasës parë, jo, piklasës parë, dhe me thonë lozin gitare, piklasës parë. Kusht Aji e bliu gitarën e parë dhe e bliu një liber me akorde. Ka qenë kroatisht, akordi Fatovi u qujtë. Edhe në basta sa e mësuatën? Po, me njëherë, dhe më thonë, adi kur e ke ritmin edhe ke dëshirën, e kam një me njëherë, jë mësu shumë shpejtë. Bëni pjesë, jo shumë zhurmë,
Ama në grupin e njerëzve që keni kriju shumë këngë. Këngë pa fond. Prezencë në të gjitha festivalet shqiptare, në radio-televizionin shqiptare, këngën magjike, në Polifest. Në Polifest ka marrë pjesë edhe vet, po. Në Polifest ka marrë pjesë edhe vet. Me Djellza Kolgjecin e kam pasur. Me Djellza Kolgjecin, a? Po, ku mbetën ëndrat. Kur e përmendim të këngë, u pat bëh hit në atë periudhë, e nuk e dishim tash për ty apo për Djellzën. Po për të dytë. A për të dytë, a? Kënga fillimisht ka qenë për Djellzën. Fillimisht vetëm për Djellzën. Ka qenë për Djellzën, edhe tu e këndu bashk, tha Djellza, unë pëlqen si po tingëllon bashk. Pse se bëjmë bashk, tash okay. Edhe kështu ishte, domethënë, e incizum te Valtoni, Valton Meshiri, edhe orkestrimin e padullori Djellza Dulaku. Unë jam fatë yt, është pa këngë vitit në RTK. Çe kush e ka këndu? Genta Ismaili, është tekst e muzikë imja. Tekst e muzikë. Po po, Gentes në 70% të e, shumë pa, i në lidhje prej Gjilani, apo Genta kishte piketu kriusin e mirë? Jo, më përherë por ka arë për mes Florin Halitit, produksionit Arbon. Produksionit Arbon. Në cilin kam punuar. Edhe pastaj vazhdu të... Po, ishtë një bashkëpunim shumë i mirë, kur një këngë dëgjohet, pa tjetër që nuk e ndrojnë, do më thonë, atë autorin, atë kërgjën. Po, shko, shko është një lutje. Tekstë muzikë jemi, po. E kam provuar. Po. Anulloje. Po, edhe kjo është tekstë muzikë. Sa ja jep mundësin me provu, pastaj anulloje, që është kjo punë kështu në... Ashtu ka qenë motivi, tripi ashtu. Mirë, me që i autori shumë teksteve, si duhet, qka duhet ketë një tekst që t'jetë të kërkoj falje? Jo, në së problem. Nuk, o, se, apo ta qësë të nuk është problem, jo pja qësë veti, unë. A pja qësë veti, okej. Okay. Ujtë këllicit, në lidhë dhe kërë. Po në lidhë dhe onë është tonë është. Oshtë i... Qa du të ketë një tekst që të bëtë hit? Qfarë për mbajtje? Një tekst që të bëtë hit, kur nuk e dena du të bëtë hit? Fillimisht, nuk e den, por motivin bazë e ke. Në më thonë si koncept, edhe një kongë e cila bëtë shumë shpejt, sepse plot këngëtar ka që do t'i japë një muaj ditë ko. A nuk e den që konga mirë shkruhet për 5 minuta. Dëvjen apo nuk dëvjen, nëse dëvjen e shkruan edhe me të vërtetë është një këngë e mirë, për shembull, dhe një këngë e mirë. Sepse motivi nëse ke duhet ta shfrytëzosh për më një herë. Është sikur hekuri kur rrihet sa është i nxehtë. Muza. Po, bravo. U përndez. Është ai brumi. Filloi me këndu. Po. U bë kënga. Po. Kështu që nuk është SUB. Po. Tash më varet, ka për shembull këngëtar që porositin këngë kam predispozita, e dua këtë fjalë, dua këtë fjalë, dua. Në herë. Po. Në sepse tekste... Shumë mirë që është hek një fjallë, tekste... se para, pas para luftës veç bilbil të shimë, do të në përmenë këno bilbil. Veç këno bilbil. Bilbilin e eliminu. Si vjetë dominon lulia. Si vjetë lulia, po. Edhe lulia. Si vjetë lulia. Se o shumë interesant. Dë gjohë që farë po të thëmë, në oraj strefi. Po. Një lullën bivar, në oraj strefi. Po, për baba një këmë bëtë. Shpat ka sapit, kush të ndau prej meje. Po. Tekstin, a? Po. Edhe pastaj në bashk, a je ka bë te virusi me sa e diuna, realizu e orkestru. Tartan Kastroti ose Ardian Kastroti. A këta dy vlasni, ata e tonë se Ardioni. Po. Ardionin e kemi bashkëpunëtor tani me këtu, me M Production e kanë në studion bashkë. Dhe... Po më duke qatë te Artoni. Në vitin 2005 që u bën një këngë super hit. Po. E, si duket kur ta këndojnë këngën? Është shumë interesant se për herë të parë kërë ka dëgju tekstin shpotit nuk ju duk. Tha nuk këndohet. Është e pjesë kush të ndau prej me e, kush të mbushi me ndjen, a pjesën a, ato nuk e thështë, e? Kush të ofroj prej me e, kush të mbushi me ndjen. Edhe farë, se më kjo së këndohet. Edhe më përshkoj, pa që më që së këndohet, është puna e rokjeve, zanorëve, ku me ditë si, tarë pja këndoj, ta po, mira, din. Po ka plot këngëtar që me të vërtetë në fillim nuk i duket, sepse thash tekstin nuk është poezi, teksti i këngës gjithmonë shkon me këngë, nëse ja thua vetëm si tekst, shumica nuk e ndjejnë. Para se ta vazhdojmë bisedën, bash du mi përmend edhe tituj tjetër. Mbetem keq. Edona Lalloshi, zemërgur, për ty po flas, pik në zemër, thuaje me z, ti kam fal, edhe plot e plot tjera që unë si kam shkruar. Harrimi i dashurisë, i Dafina Zeqirit. Po. Rrallë për mall. Harrimi i dashurisë nuk ka qenë kjo jamja. Harrimi i dashurisë me Dafinën kur pa ta bisedu për herë të parë ka bërë në Shqipëni, nuk ka pasur sukses. Edhe ajo gjithçyshe donte një sukses, rrallë për mall ka qenë ajo. Rrallë për mall. Që mori vendin e parë. A dhe pa besë. Vendin e publikut e mund Polifest. Në Polifest. Po. E kam drejtuar unë. Me këtë kong ka startuar. E kam drejtuar unë atë Polifest dhe më kujtohet shumë mirë.
Pastaj të arta Bajrami, i njëjti kem bet, falje nuk ka, e pa fat, falet kjo zemër, i pa bes. Me djelë dha kolgecin, po e di ma, duhetin në vitin 2002, po, po ashtu. Në Polifest, ku mbetën ëndrat, ha? Po. Ku kanë mbetë ëndrat? Aty mbetën. Aty mbetën? Aty mbetën. Nuk vazhduam aty atje? Në realitet, na kemi dëshirë kompozitorëve të shquar si puna juaj, edhe Shomiri sa kohë kime kriju halej, shala nuk jeshtë therë, si e ndjen vetën? Për punën e që, gjitha të regoj një gjë, për punën e gjithojnë për shambull, do shta ke dëgju për dikën kur bën një kohë gjatët s'ka prej ti sen, o shterë kjo. Nuk është e vërtet, s'ka njëri që shterët. E vërteta është se janë tri ngjyra themelore, katër me të bardhë, nëse një jetë ngjyrë, kombinimi ngjyrnave bën një spektër shumë të gjatë ngjyrnave. Janë edhe katër tema, pezon, mlet, lashim dhe thash, kombinimi miliona tema. Jep miliona tema. Po, kështu që nuk shterësh. E ti rre, në atë rre, në atë tel? Aty, aty sepse për ndryshe... Na kemi dëshirë me ta këndu këngën tënde, se pas pak kam dëshirë që ti ta këndosh këngën tënde. Okej, me gjithë dëshirë. A, Bajram Dobra don ta këndoj këngën tënde. Gjë mirë. Me kanë thë se asgjë në këtë botë prej me jeste banë, por tani që afërs të kam se ti ku shka faj që mi le syt me vaj. Kush të ndau prej me je, kush të mbushin me mjen, te jetosh pa mua me një mi plak në zemër. Ditën kur unë i se në atru më rëgimi, për mua i shkundi e për të bidhimi. Që më vre kusht të ndau prej me je, kusht të mbushi me ndjen, te jetosh pa mua me një mi plak në zemër. Ditën kur unë i se në atru mërgimi, për mua i shfundi e për t'i fillimi. Me pas kanë shpati kështë ndau prej vjerë.
Ka disa që ju bin instrumenteve për mrekulli, ka disa që i majnë për mrekulli si une. E kom majt as një tel se kom prek ta sola instrumentin. Po, shumë mirë. Une i frigona si qiftelismus për i aftofe, ta ngrohe, ta atelje, po i livrit. A i livrit? Po. A i lëviz, e? Po i lëvizova, po. Në ndryshime temperaturës, të instrumentin ndikon. Ata ku e të ndoj këngën që e kam bërë për Gentën, e kam provuar, është me tekst e muzikë timen. E kam provuar? Po. Pak provokative për këto femrat e bukura tituit, nuk e di se si ka qenë puna, po... Reshti par, i dyti është të jetoj pa ty, atele kuptohet. A i dy... Do të le dam në të infon. Në zemrën time e lash një vend të zbrazët veç për ty. Në rase kthehesh dikur pran meje të jesh sigur të aty. Të tjerët thonë se ka qenë e shkruar të mos jemi bashkë në këtë jetë. Por dashuria s'besoj që shuhet kur ndihet me të vërtet. E kam provuar kjetoj pa ty, me mal në shpirte, me lotë në sy. E kam provuar që ti ja fun, por isha i fyer edhe më shumë. Kam provuar, haroj ti kur, njëher e bëra se dhej më kur. E kam provuar vetëm njëher, asgjë pa ty më s'kishte vlerë. Bravo, Ezra! E të gjove, i gjithë gjimnazi këndon këngën tënde. Faleminderit shumë. A kur na duam, a themi për të gjithë, dua ta këndoj këngën tënde, këngë të bukura që i ke bërë. Shumë titullimi. Faleminderit që na bën këngë bukura. Faleminderit shumë. Me gjithë atë ke bërë edhe këngë që i ke kënduar vetë, edhe këtu na dëshmove që tamam si një rocker vërtet. Po. Na thonim... Sofia. Sofia. Që e në telefonin? Urna, alo. Po. Arsim, ku je studio jam, ku je mëre? Alo, ku je Sofi? Po që e studio jam me si tipin që të në studio për tybe për mënet kërqysh mja bo heq. Po, a? Dresja dyqysh, pështelja. Gëm, kjo e kritiket e me thonë veç dhe të mishtia dhe zona dyq. Ku je ti? Që që du të naimi, vëlla? Të naimi, sonit e besimi jam. Po, a? Sos ke shkullar? Gëm, kjo e të pikofe se erda. Në shpeton. Pritëm. A në shpinë ja, në luët në salon. Apo vjen, a? Hajde në salon. Hajde në salon. Mihrisht e që dhe qaj. Në salon, Mihria, ka qi qaj, heret. Qishen, je. Hej, qishen. Vësëm të. Ja, qishen. A je mirë, a ollë dhe përnu e në paskët të të. U pasha, shpirtin e asoj, none. A je mirë që shie, ka ke bo me via, Kosova Republik. Kosova Republik. Qa tipi që shtinë janë stët, jë? I ashtrova këto se në gjithë kneke, i ashtrova këto hypi, i arrofi o. A voni, a hypi, po bravo. A që shkjo e këtë mëjka, dhe? Bravo, po ka konë dhe. Po, dhe, këtë hypi, dhe se. A i një mirë publika, që që ne, a ka mundë si një dorë të klite për të gjithë. Po të gjithar, e drunit e shtë e. A? Po drunit. Po drunit, shelnje, që ne shelnje. Që nga klasa e pari, kara, për dalim për i ti. Edhe unë i kom rokë, sojna. Qysh i ke rokë? Për të ke sakatu e kënë. A për të? Në ti digitore që vje linë se... Vile e këna posti pjani që shtër shpesë e burë dhe kompozë gjithë mund muzikanë. Lo, kumba ti bëjt sa që të petë. Për që shumë... Në bësh pjano? Në pjano? Si petë, mi në reqë në pjano harë bine petë e paklovë. U shtrisë për qëtë qa paklovë, leqë e blokesha shpitane për dhe të të mitit atje. I shtrajsa në për A shumë që shumë? Mirë, në. A je mirë? Mirë, falim dirit. Kapa. Kërë nuk i bë konë kërkuna për pa njëfë personalisht mirë. A pa njëftu mirë, a? Pa njëftu e mirë nuk i... Po, qëta që du të mja bo dhe atina se... Po, edhe ty ta bënë, edhe ty ta bënë, veç du të me njëfë ma personalisht. Kjo a pa të bëhë njëllë në rakubit mëti e pa prekur. Që? Pa, nga të nuk e të... A mos o shikjo? Po,